Zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët në takimin me informacionin ku në këtë edicion juftoj të ndiqni. Presidenti Meta raportoi në Komisionin Hetimor për shkarkimin e tij. Kisha informacione që më 8 qershor do digjej parlamenti, vendosa të shtyjë zgjedhjet, pasi situata ishte e çmendur, të dyja palët nuk mbanin asnjë lloj përgjegjësie, deklaroi kreu i shtetit. Dekriminalizimi ka vënë përballë dy kampet politike, nëse demokratët denoncojnë të zgjedhurit socialist, drejtuesit e Partisë Socialiste fajsojnë kriteret në ligj, pretendim ky që sipas ekspertëve ligjor nuk qëndron. Ministri i Jashtëm Gjerman Heiko Maas kërkon çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dy vendet kanë bërë progres të besueshëm dhe ne duhet t'i ofrojmë një perspektivë të qartë europiane, ishin fjalët e Maas. Kombëtarja shqiptare kërkon të lërë pas humbje ndaj Francës, ndërsa ka nisur përgatitjet për takimin kundër Islandës. I bindur tek fitoria, trajneri Ederia kërkon të ngrijë moralin e skuadrës, duke e konsideruar ende të hapur çështjen e kualifikimit. Përshëndetje, unë jam Erion Dushje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ. Presidenti Meta sqaroi para Komisionit Hetimor, i ngritur për shkarkimin e tij nga detyra, arsyet që e quan në anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Meta u shpreh para anëtarëve se prezenca në komision lidhet me shembullin që presidenti duhet të japë për bashkëpunimin institucional, ndërsa veçoi se tashmë kuvendi e ka bërë gjykimin për të parahetimit. Kreu i shtetit tha se vendimi për shtyrjen e zgjedhjeve erdhi pas informacioneve se në protestën e opozitës më 8 qershor, personat e caktuar do tentonin të digjnin kuvendin e Shqipërisë. Pavarësisht se kuvendi e ka bërë gjykimin para se të nisë hetimin për këtë çështje, përmes rezolutës së tij, dhe kjo është një drejtë e kuvendit, përsëri në interes edhe të transparencës, edhe të ndriçimit të gjithë çështjeve që kanë të bëjnë me këtë vendimarrje, për të dhënë edhe disa të dhëna të tjera, të cilat mendoj që u shërbejnë të gjithëve për të qartësuar më shumë. Presidenti i Republikës, për shkak të detyrës së tij, ka patur informacione të mjaftueshme si në rrugë zyrtare dhe shtetërore nga institucionet më të larta të sigurisë kombëtare, qoftë edhe përmes burimeve të tjera për përpjekjet për të organizuar akte destabilizimi në vend. Në mënyrë të veçantë, në datën 7 qershor, një ditë përpara se presidenti të bënte publik vendimin e tij për ose paralajmërimin e tij për shfuqizimin e datës 30 qershor, ka marrë një informacion. Ky informacion bëndet qartë që personat të caktuar do të përpiqeshin të shfrytëzonin mitingun e lajmëruar nga opozita për datën 8 qershor, përveç akteve të tjera, edhe për djegjen e kuvendit të Shqipërisë. Në përballjen me anëtarët e Komisionit Hetimor, presidenti Ilir Meta zgjodhi gjithashtu të sqarojë në lidhje me debatin për fatin e 13 tetorit dhe pretendimet që e cilësojnë si të njëjtë. Kam një pyetje. Kur dy veta në thonjza çmenden dhe duan të çojnë njerëzit dhe të përplasës, çfarë duhet bëj presidenti i Republikës? Sigurisht, presidenti atë mundësi kishte, s'kishte mundësi tjetër, dekretin ka presidenti, vetëm përmes dekretit flet, për të tensionuar situatën, për të dhënë mundësi palëve të reflektojnë në interes të paqes sociale, në interes të integrimit evropian. Por tani që të dyja palët nuk e duan datën e zgjedhjeve 13 tetorit, ne i kemi bërë dhe i quajmë të listë me 3 qershorin. Ky tjetri i opozitës thotë që unë pa ikur Edi Rama nuk hyn në zgjedhje. Pra vazhdon me atë historinë e vjetër pavarësisht gjithë predispozicionet tuaj në takimet të ndryshme që keni bërë. Çfarë do bëhet me zgjedhjet 13 tetorit? Prap do t'i shtyni? Prap do merrni dekret për të shtyr? Pra këtu ngelet thelbi. Dhe thelbi i kësaj pyetje që unë bëj tregon që të gjithë ato që çata përpara kanë përshtypjen që i keni pak me rezerva sepse duhet jeni vërtet mbi palët. Në rastin konkret, ju i shërbehet një palë me të drejtë mbase si e gjykuat ju që ata të vinin në zgjedhje, ata prap nuk erdhën dhe prap nuk vinë. Ne i bëmë palë zgjedhje. Dhe ata prap nuk do vinë 13 tetor. Atëherë, si do dali presidenti mbi palët në rastin konkret? Ky duket më problemi i madh. Ka marrë vesh nga mediat që
keni një perceptim sikur kam në një problem personal me ju nisur nga rasti i fundit, po nga media. Im do të siguroj që nuk ekziston asnjë shqetësim i tillë. Përkundrazi, ju gjithmonë keni qenë i preferuar nga ana ime. Së dyti, unë edhe kur kam qenë palë, pra kur kam qenë edhe kryetar parlamenti, edhe kryetar i një partije që ka qenë në koalicion me ju, për çështjet madhore kam qëndruar mbi palët. Dhe shembulli më i qartë për këtë ka qenë reforma ndërrisi dhe votimi me unanimitet me 140 vota, që më falni për mungesën e modestisë, po kur nuk do ndodhte, po qëse unë nuk do të kisha qenë mbi palët. Unë do të vazhdoj të jem mbi palët dhe së fundi për gjithë ata që kanë një paragjykim se unë mund të shërbej një pale. Unë kam vetëm një pyetje. Përse nuk mu kërkua mua, me qënë se pas kam patur lidhje me një palë të caktuar që të luaja një rol që opozita të mos i dorëzonte mandatet apo të më jepe kohë për të luajtur rolin tim si president në mënyrë që të mos kishim këtë përshkallëzim të konfliktit në vend siç ndodhi. Kryeministri Edi Rama ndërkohë duket se zgjodhi që ta ndjek raportimin e presidentit Ilir Meta në Komisionin e Timor nga zyra e kryeparlamentarit Truçi së bashku me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, ndërsa përpara nisjes së punimeve të komisionit, grupi kuvendor socialist zhvilloi një mbledhje të drejtuar nga vetë kryeministri Rama. Burime pranë këtij takimi saktësuan se kryesocialisti nuk është ndalur në punën dhe qëndrimet e socialistëve në Komisionin e Timor për shkeljet e presidentit Ilir Meta. Bëhet e ditur se Rama i ka bërë pjesë të fjalimit të tij veprimet e kreut të shtetit në kohën ku në mbledhje është diskutuar për ligjet e kthyer në kuvent për rishqyrtim. Mësohet se kryeministri Rama ka porositur deputetët socialistë që të rrëzojnë të gjitha dekretet e Metës. Në këtë mbledhje u diskutua për pjesëmarrje në seancë plenare ku Rama ka kërkuar prezencën e të gjithë deputetëve. Gjithashtu pjesë e diskutimeve ishin dhe zgjedhjet në parti si dhe vlerësimi i punës së drejtuesve të institucioneve. Dërsa demokratët kanë deklaruar se kanë të dhëna edhe për një tjetër të zgjedhur socialist si subjekti dekriminalizimi. Socialistët po bëjnë me faj ata që i kanë kandiduar dhe afatet në ligj. Numri 2 Tauland Balla thotë se është e shkurtër koha për verifikim. Nga kandidimi deri në ditën e zgjedhjeve ndaj ligjit duhet ndryshuar, por eksperti ligjor Eduard Halimi, dikur antar i Komisionit për dekriminalizimin, thotë se ligji është perfekt. Përgjegjësia është politike dhe institucionale, theksonai. Fshehja e të dhënave në formularin e dekriminalizimit nga kryebashkiaku i dorëhequr i Shkodrës Valdrin Pietri pritet të sjellë ndryshime në këtë ligj të posaçëm. Për ish deputetin Eduard Halimi, që ka qenë pjesë e Komisionit për dekriminalizimin, ligji është shumë i mirë, por nuk zbatohet. Pra shpërthimi masave si një recet ndodh kur jepen dënimet dhe dënimet janë të ulta dhe fajin e ka ligji. Në të vërtet, unë nuk shoh se fajin këtu e ka ligji, këtu fajin e ka aktorët që merren me zbatimin e ligjit, pra organet e sundimit të ligjit. Dhe sundimi i ligjit është i dobët. Duhet të kalojë ky test, pra të ketë dënime të tilla, shembullore siç parashikon ligji, dhe pastaj nëse këto dënime quhen të ulta, atëherë mund ta shpërsohet. Unë nuk besoj se është momenti për të rritur dënimet, pra kosa ne skemi dënime sipas ligjit. Mazhoranca nuk do rri duar kryq teksa sheh nga radhët e saj të dorëhiqen zyrtar që zbulohen me rekorde kriminale. Në një intervistë për Radio CNN, kreu i grupit parlamentar Tauland Balla sheh domosdoshmërinë e ndërhyrjes në ligj për shkak të afateve të shkurtra kohore. Nuk ka asnjë kandidat, qofshin këta për kandidat për kryetar bashkie apo antar këshilla bashkiake që nuk kanë plotësuar formularin e dekriminalizimit. Përgjegjësia për të zgjedhur kandidatin është e partisë. Ju lutem. Koha në dispozicion është shumë e shkurtër që përpara se të zgjedhen, pra përpara ditës zgjedhjeve, të jenë verifikuar edhe më mirë. Por a ka marrë masa Partia Socialiste për të verifikuar formularët e kryebashkiakëve të tjerë të dalë nga 30 qershori, në kohën kur PD ka paralajmëruar se lista pas Pietrit në Shkodër dhe Kajmakut në Vor vijon. Verifikimet në Republikën e Shqipërisë i bën vetëm prokuria e përgjithshme. Formularët e dekriminalizimit janë një dokument që kush nuk ka deklaruar humbet të drejtën, humbet mandatin që ka fituar.
Ish Ministri i Drejtësisë Halimi problemi në shet tek mungesa e ndëshkimit. Sundimi i ligjit është në nivele shumë të ulta dhe kur sundimi i ligjit është në nivele shumë të ulta, atëherë kontingjenti sigurisht që thotë çfarë do më gjej mua në rast se unë do ta kryej këtë vepër penale sepse do kem një dënim minimal ose s'do kem dënim fare. Besoj se do ta kenë shumë të vështirë apo do mendojnë 5 herë para se të mashtrojnë publikun apo të mashtrojnë drejtuesit e tyre apo shefat e tyre. Dekriminalizimi ishte nismë e opozitës dhe u miratua me konsensus në parlament në zbatim të marrëveshjes politike të dhjetorit 2014, që i dha fund bojkotit gati 6 mujor të demokratëve aso kohe. Do ndryshojmë temën e informacioneve tona. Ministri i Jashtëm Gjerman Heiko Maas kërkon çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dy vendet kanë bërë progres të besueshëm, tha Maas, dhe ne duhet t'i ofrojmë një perspektivë të qartë europiane. Gjermania dhe Kroacia, dy vendet që do të kenë presidencën e radhës të Bashkimit Evropian gjatë vitit 2020, mbështesin hapjen e negociatave për antarësi me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Gjatë një konference të përbashkët me homologun kroat, ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas vlerësoi progresin e bërë nga dy vendet e Ballkanit Perëndimor dhe tha se Bundestagu gjerman do të marrë së shpejti një vendim. Mendoj se Bashkimi Evropian si një projekt paqeje dhe promotori ekonomik nuk është askund tjetër më i rëndësishëm se në Ballkanin Perëndimor. Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria kanë bërë progres real dhe unë nuk kam ç'të them tjetër. Duhet t'u ofrojmë këtyre dy vendeve një perspektivë të besueshme evropiane dhe duhet të nisim bisedimet për antarësim. Kjo është diçka të cilën ne nuk po e diskutojmë vetëm me qeverinë gjermane, por edhe në Bundestag, ku duhet të merret një vendim. Maas është të shprehur në disa raste në favor të çeljes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por qeveria gjermane është e përçarë lidhur me çështjen. Rezistenca e kancelares Angela Merkel dhe liderëve të tjerë të Europës Veriore bën që vendimi të shtyhej në tetor. Rruga Elbasanit, që nga rreth rrotullimi i sanatoriumit në Sau, ka patur një trafik mjaft të rënduar mëngjesin e kësaj të hëne në drejtimin për të futur në Tiranë. Shkak për këtë situatë janë bërë punimet që vazhdojnë prej disa javësh në rrugën Elbasanit për sistemin e kanalizimeve, madje edhe ambulanca e ka patur mjaft të vështirë të kalojnë në këtë trafik. Ky segment rrugor prej javësh ka patur ngarkesë në qarkullim, por ditët e fundit trafiku është rënduar ndjeshëm dhe nëse punimet nuk përfundojnë në ditën e parë të shkollës dhe në vijim, kjo rrugë pritet të jetë nga më problematike në kryeqytet. Afro 2000 hektar pyje u dogjën për gjatë muajve të verës. Për shkak të këtyre zjarreve, kreu i emergjencave civile Haki Çako tha se për poshapjeve të kullotave të reja nuk përjashtohen edhe motivet politike. Nga fillimi i korrikut deri në ditët e sotme ja konstatuar 324 raste zjarresh në të gjithë territorin e vendit, pothuajse 5 fish më tepër se vitin e kaluar. Afro 2000 hektar janë shkrumbuar dhe nga këto më tepër se 7500 rrënjullinj u përfshin nga flakët. Në total u angazhuan mbi 3000 efektiv të ushtrisë, zjarrfiksëve apo të emergjencave civile, ndërsa shefi i këtij shërbimi sqaron shkaqet e këtyre zjarreve. Mbetet shqetësim tendenca për zjarrvënie, e cila imponohet në rastet e fundverës apo të vjeshtës nga bujq të ndryshëm për djegjen, hapjen e kullotave apo hapjen e hapësirave të ndryshme për ndërtim, por në rastin konkret si vjet konstatohen edhe zjarrvënie të qëllimshme për motive të tjera, mbas edhe për motive politike. Drejtori flet edhe për ndërgjegjësimin e vetë popullatës për dëmet që shkaktohen. Se dele domosdoshme që edhe të arritet të dedikohet edhe ndërgjegjja qytetare, pasi sikur thash më sipër, janë një masiv i konsiderueshëm i djegjes së ullinjve, të cilët janë pasuri e qytetarëve. Është një dëm ekonomik i konsiderueshëm që është investuar me djesht dhe mund, por që kërkon një reagim të menjëhershëm, ashtu sikur se kërkon edhe një solidaritet në momentin e evidentimit të zjarrit. Për gjatë muajit gusht u regjistruan më tepër vatra zjarri në pothuajse të gjithë Shqipërinë, ku djega i masivi pishash në Shingjin ishte rasti më i rëndë, pasi u rrezikuan edhe banesat.
Qeveria e Bahamasit ndodhet në akuzë për mënyrën se si po menaxhon krizën pas uraganit shkatrues. Qytetarët ankohen se ndihmat po mbërrin shumë ngadalë, ndërsa organizatat humanitare paralajmërojnë për përhapjen e epidemive. Autoritetet e Bahamasit mbrojnë reagimin ndaj uraganit Dorian pasi ai rrafshoi pjesë të ishullit të javën e kaluar, duke lënë të paktën 43 persona të vdekur. Banorët e ishujve Abaco akuzojnë qeverinë se kishte dështuar të siguronte mbështetje dhe të parandalonte platëshkitjet. Ekipet e kërkim shpëtimit vazhdojnë ngërmimin në rënoja, por të mbijetuarit ankohen se ndihmat po mbërrin shumë ngadalë. Mënyra se si na trajtuan dhe se si po e menaxhojnë situatën nuk ka kuptim. Ka pasur gjithashtu akuza se shifra e vërtetë e vdekjeve po mbahet e fshehur, por autoritetet e mohojnë këtë. Bilanci përfundimtar pritet të jetë disa qindra ose mijëra viktima, pasi shumë persona vazhdojnë të jenë të zhdukur. Numërimi i trupave nuk është prioriteti ynë. Jemi të fokusuar të gjejmë personat e zhdukur, të kujdesemi dhe të sigurojmë kushtet e nevojshme për ata që janë lënduar apo ata që vuajnë. Mijëra banor të dy ishujve të goditur më rënd Abaco dhe Gran Bahama janë dërguar në kryeqytetin Nassau, ku sipas zyrtarëve po qëndrojnë në tenda ose kontenjer. Rreth 70.000 vetë sipas OKB-s janë në nevojë për ushqim dhe strehim. Zona të tëra janë fshirë fare nga harta dhe mediat lokale flasin për trupa të pa identifikuar në rrugë. Ekziston frika për përhapjen e epidemive, ndërsa uji i pishëm mund të jetë i kontaminuar. Tajfuni Faksai goditi rënd Japoninë, ku vetëm në Tokyo la pa energji elektrike mbi 900.000 banesa. Merra deri në 210 km/h, Faksai është stuhia më e fuqishme që ka prekur këtë shtet në dekadën e fundit. Mbi 130 fluturime janë anuluar dhe linjat e trenave qëndruan të mbyllura për shumë orë. Autoritetet njoftuan evakuimin e rreth 400.000 personave në prefekturën e Tokios dhe u kërkuan qytetarëve të tjerë që të shmangin daljet jashtë banesave të tyre. Deri më tani tajfuni ka shkaktuar një viktim dhe 30 të plagosur. Kryeministri britanik Boris Johnson paralajmëroi se largimi pa ujdi nga Bashkimi Evropian do të ishte një dështim. Gjatë vizitës së parë në Republikën e Irlandës, ai u shpreh optimist se një marrëveshje e re do të arrijë me Brukselin brenda 18 tetorit. Një Brexit pa ujdi do të ishte një dështim, për të cilin qeveria britanike dhe ajo irlandeze do të jenë përgjegjëse. Deklarata vjen nga kryeministri britanik Boris Johnson gjatë takimit të parë me homologun irlandez Leo Varadkar, që prej marrjes së detyrës në korrik. Shefi i qeverisë së Londrës u shpreh optimist nga Dublini se një marrëveshje mund të arrihet në samitin e ardhshëm të Bashkimit Evropian. Besoj se një ujdi mund të arrihet deri më 18 tetor, kështu që le ta bëjmë atë së bashku. Kryeministri irlandez theksoi se divorci pa ujdi nuk do të sillte një shkëputje të pastër mes Britanisë së Madhe dhe BE-s. Në pikpamjen time, historia e Brexit nuk përfundon me largimin e Mbretërisë së Bashkuar nga BE më 31 tetor ose më 31 janar. Nuk ka diçka të tillë si shkëputje të pastër apo thjesht ta përfundojmë, por në vend të kësaj, ne do të hyjmë në një fazë të re. Ndërkohë Johnson e sheh veten në një pozitë të vështirë me shumë pjesëtar të Partisë Konservatore që kundërshtojnë planin e tij të divorcit nga BE. Së fundi ministria e punës Amber Rudd dha dorëheqjen. Ky zhvillim ka bërë që kryeministri britanik të përgatisë një mocion me të cilin do të kërkojë zgjedhje të parakohshme me 15 tetor, por kjo kërkesë pritet të rrëzohet në parlament, pasi partitë opozitare nuk pranojnë zgjedhje pa përjashtimin e opsionit Brexit pa ujdi. Partia në pushtet Rusia e Bashkuar pësoi humbje të rëndësishme në zgjedhjet e së dielës për parlamentin e qytetit të Moskës. Partia e Vladimir Putin humbi gati 1/3 e vendeve në parlamentin prej 45 antarësh, por gjithsesi do të vazhdojë të mbajë shumicën me rreth 26 vende. Në atë që u pasi goditje e rëndë, lideri i Rusisë së Bashkuar në Moskë nuk u rizgjodh. Shumica e kandidatëve të opozitës u skualifikua nga gara, që ka nxiti protesta masive në vend. Mira vetë u vu në pranga, ndërsa policia u akuzua për shtypjen brutale të protestave. Lideri i opozitës ndërkohë Aleksej Navalny u bëri thirrje qytetarëve të votojnë për çdo alternativë tjetër përveç se partisë në pushtet. Mediat shtetërore po i prezantojnë rezultatet si fitore dhe zëdhënësi i Putinit e cilësoi si shumë të suksesshme këtë fushat.
Me moral të ullët, por edhe shanse më të vogla për të kualifikuar në finalet Euro 2020, përfaqësuesja shqiptare është rikthyer në fushë për të përgatitur për ndeshjen kundër Islandës. Trajneri Edi Reja ka kërkuar të rikthehet tek skema me 4 mbrojtës, por largimi i Migjen Bashës dhe forma jo e duhur me mushajt për të lidhur e partet e ka penalizuar italianin për të bërë këtë ndryshim. Mërgim Avraj nuk do të jetë kapiteni i skuadrës përballë Islandës, e gjitha për shkak të zgjedhjeve teknike, ndërsa pritet që në vend të tij të aktivizohet mbrojtësi Dermaku. Etrit Berisha është larguar nga grumbullimi për arsye shëndetësore të dyshimta, ndërsa përflitet për sinjale lamtumire nga kombëtarja, kjo pas humbjes së një vendi titullari në formacion. Qiriti i kapitenit i rikthehet të mbrojtësit El Said Hysaj, i cili i është përgjigjur kritikave të shumta pas humbjes ndaj Francës. Questa è la partita nostra determinante. Questa è la Ndaj Islandës është ndeshja më vendimtare. Do të jenë 90 minutat për të vazhduar ëndrrën tonë. Nëse mundim Islandën, kemi më tepër shanse të qëndrojmë në garë drejt Euro 2020. Duhet të fitojmë të gjitha ndeshjet në shtëpi. Detyra jonë është pikërisht të fitojmë me Islandën dhe duhet të japim 200% për të shpresuar ende tek kualifikimi. Islanda është një kundërshtar nën potencialin ton. Jam i bindur se do ta fitojmë këtë ndeshje. Po bisedoj shumë me lojtarët, duke ju dhënë besim se do të arrijmë të marrim veten nga humbja në Francë dhe të luajmë të bindur në aftësitë tona. Për formacionin do të bëj pak ndryshime. Në mbrojtje do të aktivizohet Demarku në vend të Mavrajt. Nuk e di nëse ardhmja ime varet nga rezultati me Islandën, por jam maksimalisht i angazhuar me Shqipërinë dhe dëshiroj që ky projekt të vazhdojë. Io sono qua al 200% con una grande concentrazione, voglio fare bene. Janë shumë pak njerëz ato që na ofendojnë me thënë drejtën, sepse janë gjithë ato mbrapa kompjuter që shkruajnë për gjithë lojtar, që çdo lojtar ka bën një gabim ndeshje, sepse ndeshja është 90 minuta, nuk është se është 5 minuta. Kështu që besoj që është normale që një lojtar mund gabojë në fushë dhe nuk është e drejtë që të sulmohet nga gjithë njerëzit kot, sepse me të vërtetë ne vim këtu në shtetin tonë të luajmë për shtetin tonë, nuk vim të luajmë për lek ose që na paguajnë. Ne gjithë ndjejmë dhe gjithë mbas neshës me Francën ishim keq, edhe pse ta dim gjithë ne nuk kemi as potencë sa të muajmë Francën, ose njerëzit kishin ta besoshim me vërtetë që ne shkojmë Francë dhe do fitoshim 3-0. Ne do shkoshim Francë, bëshim maksimumin dhe pastaj si do të vinte rezultati, ne dimë gjithë që Franca ka 2-3 lojtarë që vlen më shumë se gjithë ne bashkë. 6 fitore në 6 takime. Kjo ecuri përfshin edhe takimet miqësore, nuk ndodhte për më shumë se 15 vitesh për kombëtaren italiane, e cila një natë më parë poshti edhe Finlandën në kualifikueset e Euro 2020. Të kaltrit fituan me rezultatin 2-1, fal golave të Immobiles, i cili u zhbllokua pas 2 vitesh me përfaqësuesen, dhe Jorginhos që shënoi nga pika e bardhë. Fitore formale edhe për Spanjën, e cila kishte përballë Ishujt Faroe. Iberikët shënuan vetëm 4 gola përballë përfaqësueses modeste, e cila mban vendin e fundit me 0 pikë në grup. Surpriza e mbrëmjes ishte barazimi pabesueshëm 1-1 i Greqisë përballë Liechtensteinit, me këtë të fundit që shënuan golin e parë dhe morën pikën e parë në këto eliminatore. Jemi në fund të takimit dhe për zhvillimet më të reja të përditësuara në kohë reale mund të vizitoni a2cnn.com, të shkarkoni aplikacionin ton, por gjithashtu të na ndiqni edhe në rrjetet sociale. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.